Kush me ngu ka Komunikimin e arbitrit po, me lojtarin. Po, ato nuk e ato publika nuk e nin këtë rast. A për a me çto, me çto, e shohin publika këtë. Se e ke po e qet reprizën, edhe qet reprizën e video referit, e qet reprizën në lojë. E ato çka folin, ato nuk mund e di, nuk mund e di ti as kërkush, e din vetë dhoma e ka dy funksione thash, thash me po në momentin kur ka marrë vendim, a ka pos pamje të mjaftueshme? Po. E para, fris, hopi porë qaj pse e ka kamerën. E ato që pe thu ti, me e po sa hjekin, a jo si pas gjykimit tanë se shkrun asë një normë, pse ju ka vendosë. Jo nuk shkrun, veç të dyja shkrun. Thët me e po, a ka pos pamje të mjaftueshme, edhe me e po, ato pjesë ku nuk i nxanë, kamera e statike, nuk ko kjo se ndimo, kjo nuk e ndimo dhomën e VAR-it, kjo kamerët. Jo. Kjo ndihmon në komunikimin me lojtarët. E ndihmon se nëse e ka po kamerë, nëse me... Më falë, Ja, po mendon që pa që kamerë, ata janë konë mangu me pa. Jo, a verbali, këtë që s'ka Po pajtona, veç a di pse, se një pjesë e madhe e refera, pa që Edhe mos të harrojmë, është Muj me thonë që si pomje, është element. Po është diçka për refer, lehtësuese. Po, Zuzi, si pomje, me po nga ofër, shikusi me qenë ma interesant. Ta dhoni element të rëndësishëm. Do të me po si është loja një e futbollit nga ata që e lujnë. Ma tepër kjo. Që e ban ma robotik, referin, unë për tham një fakt. Në të gjitha rastet ku ka ndërhy, VAR-i. Dhe ku është thy vendimi i morë po fush, arsyetimi i arbitrit ka qenë, s'kom pos pamje. Dhe që kjo kamerë, ja hjek që ato ka pos pamje, s'ka pos, sepse e vërtetën e ka pos. Ky po kamerën, ky prap mundet mos me po. Njeri nuk sheh me sy. Këtë e dim në ta, po me tru shohim, sytë na jepin fotografi. Do me thonë, ti mundesh me gabu, ti mundesh, Ramiz, në rasti ka pas thonë njonit se ku po, tha, po për mos me po, si jeti këtu, ti jemi po. Ti mundesh, Ramiz, ti mundesh, edhe ajo, edhe ty, edhe ai janë mi po. Më fal, a muj me, mirë, a muj me ardhi të fjala për ti. Nëse atë ka ndodhë ty, mu taku Ramiz me Xhuxin pezojmë, në rrugë, me kalu njoni tjetrin, të e njoft, edhe mos me pa... Plot, jo vetë Xhuxin, po plot. Për shembull e mora, po pra do me thonë, kjo, po du me ta lidhë që puna e syve, edhe këto sene, por... Kjo është një risi, prej shumë rregullave është një risi. Edhe mos harrojmë, është bota e rrjeteve sociale, kjo ju duket interesant gjeneratës, shpëtojnë sot gjeneratës së shtrejë. Robi, hajde, hajde të themi të loja, hajde të themi të loja. Xhuxi ma dha fjalën, po e po ti. Para se më kthy. Po ti e pate fjalën. Po jo, po se ço fjalën se i. Po më dha xherës fjalës, bre. Hajde. Jo, unë du më para se me fol për lojën. Unë mas pari 15 minuta të para të lojës, të para të lojës nuk u mujt me pa. Për shka s'ku mujt me pa? S'ka ku me pa lojën.